Kryetari i komunës e Gjilanit, Lutfi Haziri, ka pritur sot në takim ambasadorin e Turqisë në Kosovë, Çagrë Sakar, ku kanë bërë edhe inaugurimin e projektit të renovimit të klasave parafilore në shkollën Musa Zajmi, donacion i organizatës shtetërore turke TIKA. Kryetari Haziri ka falendëruar ambasadorin Sakar për mbështetjen e tij dhe të shtetit të Turqisë që po i bën Gjilanit në bujqësi, arsim e në fusha të tjera. Ky solidaritet kësa herë ka arë prej qeverisë turke, respektivisht për TIKA-s, falenderoj drejtorin për Kosovë, që ati shkëlqësin e ti ambasadorin e Republikës Turke, cili me prezencën e ti po vazhdon të kthehet në Gjilan, duke mbështetë komunën tonë në bujqësi, në arsim, në edukim, në ndërtimin e partneritetit Gjilanit që ka me bursën tash 10 vjetë, dhe në programe tjera, sepse prezenca është kushtarake dhe diplomatike në komunën tonë. Faleminderit shumë popullit turk edhe ambasadorit për një mbështetje të tillë. Ky solidaritet dhe mbështetje në komunën Gjilanit nën kupton shumë, sepse fëmija nuk kanë dallime, nuk kanë etni që dallon tash, por ne garantojmë mësim prej fillimit në gjuhën amtare, dhe integrim plot me shoqërinë në institucione edhe në jetën publike në vendin tonë. Ambasadori i Turqisë në Kosovë, Çagrë Sakar, pasi ka falendëruar kryetarin Haziri dhe drejtorin e shkollës në përkrahje të realizimit të këtij projekti, tha se ky investim sigurisht se do të ndikojë tek fëmijët të marrin edukim dhe njohuri të mira. Bugün burada açılışını yaptığımız projede Türkiye ile Kosova'nın ky projekt është një vull e miqësis historike ndërmjet popullit Kosovar dhe Turk. Këtu në këtë shkollë fëmijët shqiptar të komunitetit shqiptar dhe atë të turk janë duke mësuar së bashku, janë duke luajtur së bashku dhe janë duke u rritur së bashku. Dhe pikërisht për këtë ambient kaq të bukur, unë dua të falenderoj kryetorit të komunës dhe drejtorit të shkollës që garantojnë një ambient të mrekullueshëm. Dhe ne do të vazhdojmë për të arritur këtë bashkëpunim, ne do të vazhdojmë që të punojmë së bashku me TIKA-n, me Institutin Yunus Emre, me KFOR-in turk, me shkollat Marif, që ta ngrisim këtë bashkëpunim edhe më shumë me Kosovë. Gjithashtu edhe drejtori shkollës Musa Zajmi, Ramadan Dërmaku, ka falenderuar organizatën shtetërore TIKA për investimet në këtë institucion parafilor. Ai gjithashtu ka falenderuar edhe kryetarin e komunës Lutfi Hazirin, që si që tha ai, për bashkëpunim dhe mbështetje në ngritjen e dijes dhe arsimit cilësor. Dhe çdo investim është i mirë se ordën, për ata që investojnë në dije, realisht e kanë edhe jetëgjatësinë më të madhe, edhe solidaritetin, edhe shpirtin më të gjithë. Pra, kjo investim, sa do i vogël që duket, ka një karakter të madhë. Tash tutje, fëmijet parafilor do të vijojnë mësimin e tyre në pjesën e renovuar në kuadër të shkollës Musa Zajmi.